Libri Villa me treporta i shkrimtares Vera Bekteshi vjen si një dëshmi e ngjarjeve të ndodhura në periudhën e komunizmit. Ky është një libër që shtrihet në periudhë të madhe kohore, për lëndën kryesore e merr në kohën e diktaturës dhe veçanërisht në kohën e internimit të familjes time në fshatrat e Beratit. Një frikë e përhershme që fakti që ne na luajtën në dy fshatra dhe për të mësuar, përpunuar një bashkjetes në një fshat të ri e shumë e vështirë, të shkullën rënjët, sa do që ti ishe ardhur në fshatin e vjetër, po 5 vjetë në Kutalli konkretisht, ne umësuam të kishim ca lidhje njerëzore, umësuam me arat. Dy kanë qenë momente shumë të vështira, arestimi babajt një dhe, po më i vështiri fare është, ka qenë ai që ka pas të bëj me jetën e djalit Hallës që ishte në burg dhe ku e vranë. Një nga të këqijat më të mëdha që ka lënë diktatura është pikërisht mënyra e sjelljes kryesisht e burrave, jo vetëm kur janë në pushtet, por kur kanë dhe një pushtet minimal. Vëllimi poetik i Giuseppe Ungaretit, Ndjenja e kohës, sjell kërkimin e përjetësisë së njerëzimit përmes zhbirimit të misterit të natyrës. Përveç mesazheve që ai përcjell në poezitë e tij, atë mënyrën se si njeriu përballet me kohën, pikërisht ndjenja e kohës është fakti që njeriu është ndihet kaq i paaft dhe kaq i pazoti për të përballur me kohën dhe pafundësinë e saj. Njeriu në fund të fundit është një qenie toksore me një afat të përcaktuar mbi tokë. Por a përballemi ne, si vjen, si vim ne dhe si përballemi ne me kohën, me natyrën, me mitet. Pra gjithçka që ndodh, domethënë dhe është e mbinatyrshme në gjithësi vjen dhe na shfaqet në poezinë e Ungaretit. Nga ana tjetër, edhe forma që ai zgjedh për të përcjell poezinë e tij nuk është më ajo që është jemi mësuar në vëllimet e tjera me ato poezinë e shkurtër që është shumë esenciale dhe thelbësore dhe goditse, por tashmë ai rikthehet një themi një këngës italiane, siç e ka konsideruar vetë. Anatomia e njeriut për artistët i John Rains vjen si manual për studentët e arteve, duke ju referuar zhvillimi të artit në periudat të ndryshme historike. Pa studiuar mirë anatomin, për mendimin tim nuk e artist. Në artin, jo vetëm në artin shqiptar, për në artin botëror, në historinë e artit, vjet të re përgjithsisht një studim i madhë dhe një përfytyrim me detaj, do thoja, edhe me shumë rëndësi përsa i përket jo vetëm mundës, për përgjithsisht figurës njerëzore. Prandaj edhe studimi figurës njerëzore, si në formë shkencore, ashtu dhe në formë artistike, është shumë i rëndësishëm për artistin. Ky është një libër që të pakën me çfarë unë kam konstatuar, ka munguar në tregun shqiptar, ka munguar në shkollat shqiptare, edhe e them me gëzim të madh që sot në fund vjen edhe në gjuhën shqipe një manual i mirë fillt artistik mbi anatominë e trupit njeriu për artin. Kjo është e rëndësishëm studimi, pra mësimi i figurës të trupit njeriu në mënyrë të tillë që edhe artistët bashkohor apo artistët postmodern apo modern qofshë nuk ka rëndësi të dinë, po themi edhe cilat pjesë të trupit njeriu të shtrembrojnë. 101 përralla të Hans Andersenit botojnë në një version të ri në gjuhën shqipe. Përkthyesin arrëfen se përrallat shpalosin mençurinë dhe filozofinë e vendit të Andersenit dhe popujve që ai njohu dhe vizitoi. Dihet që Andersen mbahet si rrëfimtari më i mirë për sa i përket letërsisë për fëmijë dhe sidomos në aspektin e drejtimin e përrallave. Ka qenë një punë jo e lehtë, një punë mjaft e vështirë sepse letërsia për fëmijë është letërsia më e vështirë për mendimin tim për ta sjellë në Shqip. Duhet të dalësh nga vetja, duhet të lësh fjalorin që u takon të rriturve, duhet të zgjedhësh fjalorin që u takon fëmijëve. Ja dolëm që pas kush e di se sa vjetësh ne në Shqip, në trojet shqipfolse të vinte një libër që përfaqëson më së miri, le të themi, krimtarinë e Andersenit. Çdo prall ka veçantinë vet, ka tiparet e veta dalluese, janë pralla me një moral të fuqishëm, që përcjellin moral të shëndosh tek lexuesi, sepse unë mendoj që ka ardhur koha që në Shqipëri të vinë një letërsi moralizuese, një letërsi vërtet e shëndosh që u përshtatet vlerave, pikpamjeve, botëkuptimit që ne kemi për jetën.